Sacrifices, kryetar, deputet e kandidat, inderuar kryetari legendar, historik e i papërsërishëm, profesor doktor Zoti Sali Berisha! Mirë se erdhët, është nder i madh për mua sot, të hap së bashku me ju, fushatën e koalicionit bashk fitojmë, me kandidatin përfaqësues dhe fitues, Zotin Rok Doda! Së pari, me lejoni të falenderoj se cilin prej jush, guximtare, guximtare, që jeni të pranishëm sot në këtë takim, në këtë shesh trimërie, duke e ditur fare mirë se jo më larg se nesër do të jeni të spionuar e të kërcënuar për vendin e punës, me bukën e truezave tuaja, me atë pak lek modeste. Të nderuar bashkë qytetar të qytetit tim, të jem sot para jush në këtë hapje fushate, është për mua jo vetëm nderi madhë, por një përgjegjësi e madhe, që sot me zërin tim të përfaqësoj jo vetëm demokratët, por të gjitha ata të rinj e të reja të pukës, që sot ende në rrugëve të botës, duke shpresuar për shpresën e humbur, të humbur prej 8 vitesh. Keq qeverisje, keq menaxhim, poshtërim i kapitalit njerëzor e intelektual, që përfaqëson sot brezi i të rinjve, energjia e pashtelshme e çdo kombi dhe çdo etnie. Sot më shumë se kur, ndjej që do më duhet ta bërtas dhe ta uleras fatin e filizave të rinj, fatin e shokëve të mi të fëmiris, fatin e i shokëve të klasës, që në vend që së bashku me ata të punonim për këtë vend të bekuar e ta begatonim me pasardhës, sot mbushin azilet e vendeve të largëta, me të drejtat kufizuara e të përgjysmuara, sot mbushin burgjet e Evropës pa ëndra për të ardhmen e me atë pak shpresë që mban shpirtin e tyre gjallë. Qytetarë të qytetit tim, më duhet ju them se sot nuk e kam vetëm unë barrën e këtij amaneti që ma lan miqtë e mi, familjarët e kushrinë të larguar. Sot përgjegjësia e këtij amaneti bie më shumë se kur mbi secilin prej jush që jeni këtu, e juve që na dëgjoni në shtëpi tuaja. Sot amaneti i fëmijëve tuaj, që ju lan tavolinën e shpirtin bosh, është vetë vota juaj. Ju pyes, sa të rinjet e reja do e kishin mbushur plotë për plotë këtë qytet sot? Sa shtëpi e kanë derën e mbyllur? Sa Amerika apo Anglia, vendi i largët që të ndanë për së gjalli me njerëzit e zemrës, është shpresa e vetme, dhe jo vetëm e qytetarëve të Pukës, po e gjithë qytetarëve të Shqipërisë. Dëshmitar të kësaj flamet madhe që rambi çdo qytet e që largoj çdo shqiptar, kemi plakat e sheshave që kanë murosur në vete dhimbjen e madhe të nënave dhe të babalarve. Dëshmitar të kësaj gjame që rambi ne, kemi këto fasadat e qepura me harna që fshehin mos miri zbrazëtin e frikshme të zemrave të familjarve tanë. Dëshmitar të kësaj vajfërie, kemi sot gjepat bosh, të vjedhur nga taksat e kësaj qeverie që me jeroj këtë popull keq, prej kaq vitesh dhe e degdisi rrugëve të botës. Të dashur bashk qytetar, a e këtheni do të kokën pas këtyre 8 viteve, e të shini se si jo vetëm puka,
po gjithë qytetet e Shqipërisë ishin të mbushura me zëra fëmijë shetërinj, ku bizneset lulzonin e siguronin të ardhura, ku jeta s'kishte këtë mirim. Të bashkë të dashur bashkjetues qytetit tim, a e këtheni ndonjëherë kokën pas, e të vlerësoni mundësit e më va, që i dhanë Shqipërisë edhe Shqiptarve, që na dhanë ne, qeverisa e udhëhequr me në krye Zotin Sali Berisha. Ku sot ne udhëtojmë pa viza dhe të lirë në të gjithë Evropën. Më lejoni i nderuar Zoti Sali Berisha, t'ju them që ky popull i rrupatur e i vërfnuar, i degdisur e syrgjinosur, harron se kontributi juaj është i paqëmuar në çështje domethënëse dhe me rëndësi kombëtare. Harron se si ju punuat e u investuat së bashku me qeverinë e drejtuar prej jush për vite me radhë për realizimin e projekteve madhore, siç është rruga e kombit. Një investim miliarda euro që shërbeu për të na lidhur me vëllezrit tan, për t'i dhënë një shans bashkëpunimit ekonomik dhe vëllazëror. Harron ky popull se si punuat i palodhur për siguruar po këtij populli të ardhat e larta dhe mos për t'u larguar dhe mos qënë të varfër. Harron se si punuat i palodhur për antarësimin e Shqipërisë në NATO, shanse të jashtë zakonshme për Shqipërinë dhe Shqiptarët. Zoti Berisha, ishit ju, strategu, i hekur ti, i pazëvëndësueshmi dhe i papërsëritshmi, që ofruat edhe një herë të merrnit në dorë fatin e Shqipërisë dhe Shqiptarëve. Jeni ju që ngrini pesh zemrat e vrara këtij populli. Jeni ju që jepni shpresë Shqiptarëve se Shqipëria është vendi ku me politikën që nuk vidhet, ku me politikën që s'ka lidhje me krimin, ku me politikën pa korrupsion. E ardhmja është premtuese, e ardhmja është ndritur dhe ardhmja është vetë Shqipëria. I nderuar Zoti Berisha, këto zgjedhje, si shumë e shumë fushatat të tjera, të vështira, po asnjëherë të pamundura për ju dhe skuadrën tuaj, ju përsëri zgjodhët më të aftit. Zgjodhët një skuadër intelektualësh dhe idealistash, si që janë sot kandidatët për kryetarë të bashkive në të gjithë Republikën e Shqipërisë, në Në Logon Bashk Fitojmë. Zoti Berisha, ju i keni dhënë dhe i keni mundësuar Pukës një kandidat si Zoti Rok Doda, një familjar shembull, një qytetar model, një fanatik të idealeve të tij, në njëri me kontribut të madh në këtë komunitet, por dhe më gjerë. Një njëri me zemër të bardhë, një burë zetëri dhe me parimet pa qmuara. Pra ndaja me sigur, Zoti Berisha, se me ju u dhe heqës të kësaj fushate madhështore dhe me Zotin Rok Doda për fajsues të koalicionit Bashk Fitojnë, Puka do të jetë fituese e zgjedhjeve. Puka do të ketë përfaqësuesin e denjë. Dhe tani, qytetarë të dashur, pa dashur të zgjatem, po duke dashur t'i lë fjalën kolegëve të mi, ftoj për përshëndetjen e kësaj fushate Zotin Demir Hyseni, përfaqësues e kryetar i Demokratëve të qytetit të Pukës. Të nderuar demokrat, kam nderin dhe kënaqësinë se sot para jush të jetë doktor profesor Sali Berisha, kryetari i Partisë Demokratike. E nderuara drejtuese politike Qarku Shkodër, zonja Greta Bardeli. I nderuar deputet përfaqësues i Pukës, zoti Lodovik Hasani. Të nderuar drejtues të partive aleate, të nderuar
kryetar të rrashëm të bashkisë Puk dhe Fushars, Zoti Rok Doda dhe Zoti Hilcuri. Mirënjohje pa kufishme për ju demokrat dhe demokrate, që mbështetet që i keni dhënë vazhdimisht Partisë Demokratike, pavarësisht sfidave dhe vështirësive të mëdha. Ju falënderoj për pjesëmarrjen në këtë takim. Zgjedhjet e 14 majit janë një rëndësie të veçantë. Fitoria e PD-s dhe kandidatit Rok Doda është dhe jo thjesht nevojë, por domosdoshmëri. Fitoria e PD-s në këtë zgjedhje është pa diskutueshme, për faktin se kandidati për kryetar bashkie është zgjedhur në një proces transparent, primarëve si pas parimeve një antar një vot. Ndaj dhe mbështetja antarve, simpatizantve dhe banorve të Pukës dhe katër njësive administrative, Luft Qaret, Gjezën, Qelës dhe Rapë është e pa diskutueshme. Garancia fitorëve në zgjedhjen e 14 maj është kandidatura e Zotit Rok Doda, i cili vërteton se ju çëndon pranë komunitet në të gjithë hallet nevojat e tyre, duke ju shërbyer me përkushtim. Ju uroj sukses edhe fitore kandidatëve të koalicionit Bashkë Fitojmë. Fitore Rok Doda. Shumë faleminderit. Falenderojmë Zotin Huseni për fjalën e tij në këtë takim. Për herë të parë pas shumë vitesh, Puka përfaqësohet dhe dëgjohet në kuvend me fjalën dhe zërin e tij, të nderuarit Zotit Ludovik Hasani. Të nderuar vëllezër dhe motrat e mi pukjan, mirënjohje pa kufi për ju sot me këtë pjesëmarrje, me këtë përkushtimin tuaj, me këtë mikpritje që ju rezervuat sot me rastin e vizitës ti në qytetin e Pukës të lidrit historik të Partisë Demokratike, profesor doktor Sali Berisha. Mirë se erdhe, doktor Berisha. Vëllezër dhe motra, jemi sot këtu në mbështetje të kandidatit ton, të birit ton, Pukjan, të djalit qeshur të saj Puke, Rok Doda. Roku është njëri prej nesh. Ishit ju vëllezër dhe motra, që zodhet me një proces votimi, një proces primarësh që organizua Zoti Berisha në Partinë Demokratike, në një proces që s'ka ndodhur asë një herë në historinë 30 vjeçare demokracisë shqiptare, ishte radha që u pyetët ju për të zgjedhur njeriu që të drejtojnë bashkinë e Pukës. Vëllezër dhe motra, ju shumë mirë e njihni kush është Rok Doda. Rok Doda është një djalë këmbëngulës punëtor, një njeri që na është gjetur ne pukjanëve në të mira në dyshqia, një njeri që na ka premtuar dhe unë sot, si përfaqësuesi juaj në Parlamentin Shqiptar, do t'ju premtoj se Rok Doda nuk do t'jenë thjesht kryetari i bashkisë, por do t'jenë përfaqësuesi juaj në bashkinë e Pukës. Ju vetë e dini shumë mirë se çfarë qeverisje ka ba Edi Rama me Elinën Sedatij. Ai ka mbjellur vetëm skamje, mjerim dhe varfri, pa punësi, shpopullim të tij vani. Por me këtë ai qëllimin e ka të shumë. Kërkon ta gjunsojnë, ta kenë sa më të lehtë, ta gjunsojnë popullin shqiptar. Populli shqiptar ta harrojnë se gjëzohet, ashtë ma te për ne, malësorët e këtë bjeshkë kërështike. Lezër dhe motra, 14 maj, është një ditë historike për ne.
14 maj nuk është thjesht të marrim pjesë në votime. 14 maj shifet në sytë tuj se kërkoni ndryshimin. Kërkoni ndryshimin me përfaqësuesin djalin Pukjan Rok Doda, duke ju ftuar të gjithëve. Të mblidhemi edhe me të majtit dhe djathtit. Ti bashkojmë. Jeni të sigurt që edhe ata janë shumë pa kënaqur nga kjo qeverisje. Që t'ja u kthejmë familjes tona, djemë vetaj bashkinë e Pukës, dhe duke ju premtuar që bashkia Pukës do t'jenë bashkia juaj. Mirë njoje edhe njëherë pa kufi. Vlezër dhe motra, ne si malësor dhe ju kërkoja, ashtu si që thymë, ishim nërë parë qytetit Shqipëri, që thymë muret e komunizmit, t'jemi ne Pukjantë. Qyteti i parë në Shqipëri që telefonojmë doktor Berishën dhe t'i thona bashkia Pukës u kthye qytetarëve të Pukës. Faleminderit. Sot kemi nderin që në mesin ton, në mesin e demokratëve, në mesin e përfaqësuesve të kemi dhe deputetin përfaqësuese të qarkut Shkodër, zonjën Greta Bardeli. Një përgjigje për deputetin që ju përfaqëson sot në parlamentin e Shqipërisë. Ludovik, do t'jesh i pari që do t'i japësh mesazhin profesor doktor Sali Berishës për fitoren e Pukjanëve. Ky takim i mrekullueshëm këtu tregon edhe një herë mbështetjen e fuqishme që ju po jepni kandidatëve të qarkut Shkodër. Por kjo është edhe një nismë, është edhe një frymë e cila do përcjellet gjithkund tonë Shqipërinë. Që ne jemi demokrat, ne jemi ato që do të bëjmë ndryshimin, sepse kandidaturat tona janë më të mirat. Janë kandidaturat të daluna nga vota e qytetarëve dhe çdo demokrati. I nderuam profesor doktor Sali Berisha, kryetar i Partisë Demokratike. Kjo puk të garantoj diçka që do t'ja kthej shpinën korrupsionit njerëzve të cilët e zhvatën për 8 vjet. Dhe të garantoj atë që është më e rëndësishmja për çdo puktian. I them, çdo fytyrë të korrupsionit nga kjo fultore ti mbajnë durt larg nga votat e pukjanëve, sepse janë votat e demokratëve të cilët do të sjellin lirinë e çdo qytetari të ndershëm të këtij vendi. Tek shoh sot të bashkuar, qoft Lodovikun, Rokun, shoft Astritin aty, Demirin, Denisën, e cila në përcjedhi një mesazh shumë të bukur për rinin, por dua të përmend këtu edhe zonjat dhe zonjushat që ndollën të pranishme sot në këtë meeting kaq mallështor. Ky ndryshim do të vinë pa tjetër në Puk dhe do të kemi votën për Rok Dodaj. Prandaj, prandaj unë sot, si nën, si grua e këtyne trojeve, ju kërkoj vetëm diçka. T'jemi tanë bashkë dhe dalim dhe të kërkojmë votën për Rok Dodaj dhe për koalicionin bashkë fitojmë dhe me 14 maj të ndryshojmë këtë këtë qeverisje, të sjedhim në pushtet djalin Pukjan, atë që du t'i shërbej çdo Pukjani në çdo orë të ditës. Fitore! Ju faleminderit zonja Bardeli. Besoj tani qytetarët e Pukës duan të dëgjojnë njërin prej tyre. Atë demokratin e ka hershëm, atë që do të përfaqësoj secilin prej nesh. Kryetarin e ardhshëm të Bashkisë Pukë, zotin Rok Doda! Thank you.
Faleminderit shumë. Të nderuar qytetarë demokratë opozitarë, që me pjesëmarrjen tuaj keni hijeshuar qytetin e Pukës, i cili nga sot lëshon atë këmbim të fuqishëm fitores së 14 majit. I nderuar deputet i Pukës Lodovik Hasani. E nderuar zonja Bardeli, deputete e Qarkut Shkodër dhe koordinatore për zgjedhjet e 14 majit. Më lejoni që në emrin tuaj t'i uroj mirëseardhje në Pukën e mjekpritjes dhe të bujarisë kryetarit Partisë Demokratike dhe liderit historik të saj, profesor doktor Sali Berisha. Të dashur qytetarë të Pukës, zonja e zotëri. Atmosfera kaq e bukur mallështore që keni krijuar ju sot me praninë tuaj është një shpërthim pranveror i shpresës së madhe për fitoren e koalicionit Bashkë Fitojmë. Është vërshimi i energjive tuaja për përmbysjen e modelit aktual si nevojë imediate për rivendosjen e vlerave dhe normave të bashkëjetesës sonë qytetare, të cilat u kërcënuan me dogmat e një individi që prej 8 viteve ka nxitur dhe ushqyer me metoda indoktrinuese, ndasi dhe përqarje. Me 14 maj është fundi i tij dhe i gjithë atyre që guzojnë të bëjnë llogari të tilla për të mbajtur pushtetin duke prekur shenjtërinë e bashkëjetesës sonë qytetare. Të dashur bashkëqytetarë, ne kemi mbyllur hartimin e programit tonë, të cilin kemi nisur dhe do të vazhdojmë të prezentojmë në takimet e përbashkëta në çdo zonë. Programi ynë nuk premton mrekulli, por është një program konkret i bazuar në kërkesat tuaja dhe i mbështetur në mundësitë reale të zbatimit të tij. Ne do të ndërhyjmë në investime në të gjitha njësitë administrative të bashkisë Pukë, pa dallim dhe jo siç ka ndodhur deri më tani, ku disa njësi kanë vuajtur pasojat e hakmarrjes primitive të ky bashkiakut për shkak të votimeve të vitit 2015. Në programin ton, një vëmendje të madhe zë biznesi i vogël, si aktiviteti më i përhapur tregtar në bashkinë Pukë, i cili është burimi i të ardhurave për shumë familje. Të gjithë e dimë që biznesi i vogël bukjan gjatë kësaj periudhe ka patur momente më të vështira të këtyre dekadave. Pasi për pos politikave shtrënguese, shpesh herë është përballur dhe me arbitraritetin e strukturave të ndryshme qeveritare, të cilat përmes skemave të gjovenjes kanë zbarkuar në Pukë si batalioni e plaçkicës. Pushteti vendor jo vetëm që nuk ka reaguar në mbrojtjet e tyre, por përkundrazi është bërë pal, pasi kështu i lëvërdis kryebashkiakut aktual. Për t'i mbajtur të shantazhuar dhe për të ushtruar kontrollin e tij mbi komunitetin e biznesit vogël. Ne përmes programit ton do t'i vinë në ndihmë biznesit të vogël dhe me këtë kemi gati një paketë të plot masash, të cilat janë çasje e vizionit ton për të konsideruar komunitetin e këtij biznesi si një faktor të rëndësishëm në etapat e zhvillimit ekonomik. Brenda vitit part mandatit do të bëjmë të mundur të ulim taksat e biznesit vogël me 30% dhe tarifat vendore për të gjithë kategoritë e biznesit. Mbështetje dhe nxitje sipërmarrjes private, kryesisht në fushën e turizmit malor, të artizanatit dhe zejtarisë, gdhendjes dhe përpunimit drurit e tjerë. Krijimin e lehtësira të mundshme për të gjitha kategoritë e sipërmarrjeve të fasonerisë, të cilat afrojnë kushte punësimi konform legjislacionit për ushtrimin e aktivitetit tyre dhe garantojnë punësimin e punë kërkuesve. Zero taksa dhe tarifa vendore për një periudhë 3 vjeçare për të gjitha ato gra, të rinj, të reja dhe persona me aftësi të kufizuara që dojnë të hapin një biznes të vogël. Pra, zero taksa. Këto janë disa masa nga paketa madhe që kemi bërë publike.
që ne parashikojmë të ndërhyjmë në favor të biznesit të vogël, por dhe i mundësive të rrugëve të reja të punësimit, pasi përmes lesirave të tilla dhe të një klime të re marrëdhënies do ofrojmë sipërmarrje fasone në Puk dhe njësi të ndryshme të bashkisë Puk. Infrastruktura urbane, të cilën kryebashkiaku aktual e ka si kalin e tij të BTS, do jetë prioritet i pandërprer i imi në qeverisë së ndarshme katërvjeçare. Ne do të ndërhyjmë të gjitha bloqet e pallateve, duke ndërtuar çatit si dhe strukturën e tyre dhe jo si pas preferenceve, pasi një orientim i tillë i bërë deri tani nga kryebashkiaku e ka ndarë qytetin në dy pjesë, si pas zonave të ndryshme të influencës. Ne synojmë të ridimensionojmë përmes një projekti shumë ambicioz dhe modern hyrjen e qytetit, pasi impakti i parë i vizitorëve dhe turistave është porta e hyrjes dhe jo e daljes. Investimet e bëra në qytetin e Pukës gjatë këtyre viteve kanë patur të gjithë intrigën e përqendrimit të tyre përmes interesave të biznesit privat të kryebashkiakut aktual. Puka do të ndryshojnë jo me slogane boshe apo me propagandë në verise si që ndodhë deri me tani, por me një realitet të prekshëm ku ndryshimin e shohin e ta prekën të gjithë qytetarët pa dallim binjesh apo zona influence. Të dashur qytetarë, sot Puka dhe Shqipëria janë në thetrat e pushtetit të krimit i cili ushqehet nga aparate koncesioneve dhe favorët të ëndrave publik dhe që mbahen në kemp nga sistemi i patronazhistëve të regjimit sotshëm të rilindjes. Puka është zhytur në një spiralet të frikshme të shpopullimit. Fshatrat e shumë dhe pothuajse nuk ekzistojnë. Qyteti po zbrazet, rinia po dërgjet rrugëve të botës, ndërkohë i vetmi që i gëzohet ti më realiteti është kryebashkiaku aktual, i cili përkundrejt kësaj gjendje ka kurajën të mashtroj dhe të propagandoj për Pukën e Begat, të cilën e ka stolisur me fasada, por ndërkohë e ka zhelosur në të gjitha treguesit e saj, siç ju e dini fare mirë. Sot Puka po lëngon në agoni në thundrën e arrogancës së pashembull të drejtuesit të bashkisë, i cili përmes një skeme sa përpotente, aq dhe sfiduese ndaj shtetit ligjor, po glabron pronat publike si dhe pashvat paratë të taksapaguesve pukjan, të cilat i kanalizon për llogaritë e biznesit të tij dhe klientelës politike. Puka pas 8 viteve administrimi nga një individ me precedent penal i është dorëzuar totalisht varfris, e cila i ben kërshillek lullit të vocën. Papunësia në rritje, çmimet e larta, emigracioni i mërit me të frikshme, veçanërisht i të rive, kanë krijuar një panoram të zymt me sfond gri për të ardhme në kësaj treve. Ndaj dhe është detyre jona që me 14 maj, për mes fuqisë së votës, t'i rikthejmë shpresin dhe t'ashtënrojmë të oazë në një realitet zhvillimor dhe burim prosperiteti të qëndrushëm. Të ndëruar miqë, unë jam para qytetarëve bukjan jo për të fituar një karrikë kryebashkiaku, por për të afruar vetë vetën në rolin një krye shërptori për qytetarët e mitë Pukës. Unë nuk e shok 14 majnë vetëm si një ditë kur duhet të ndahemi nga sundimi dhe arroganca, por si një ditë e fillimit të mbarë për punë të mira e në shërbim të barabart për të gjithë qytetarët e bashkisë Pukë. Votbesimin nuk e kërkoj thjesht e vetëm për të qenë një administrator lokal, për të bërë rrugë, infrastrukturën e mbi qyrje territori, por e shmoj si një mision për cilë aromë dhe frymë lirie në qytetin tonë dhe në njësit administrative të bashkisë Pukë. Unë vendosat kandidoj për kryetar bashkisë Pukë, për t'ju dhënë shpresë dhe frymëzim të rinjve të mrekullueshëm të Pukës, jam këtu për të simuluar të sapo diplomurit,
që ata të kthehen puk dhe të ndërtojnë jetën këtu si qytetarë të denjë e të vlerësuar. Një ndër sfidat e mia personale të qeverisës lokale pas 14 majit është mbështetja e rinisë si instrumenti që i kthen pukës perspektivën e zhvillimit dhe frenimin e emigrimit. Të rinjtë e pukës do kenë mbështetjen time maksimale dhe për këtë krahas përfaqësimit me meritokraci në administratë, prioriteti im absolut do të jetë përpilimi një serë politikave që synojnë adresimin e zgjidhjeve të disa çështjeve që shqetësojnë rinin pukjane në tërsi. Politikat tona lokale që do të ndjekin ndaj rinis do të konsistojnë jo vetëm në krijimin e mundësive të punësimit sipas aftësive përkatëse, por mbi gjitha në nxitjen dhe mbështetjen e tyre drejt sipërmarrjes private. Mbështetja jonë do të jetë e gjithanshme. Kulesi do të ketë për çdo të ri apo të re që merr përsipër krijimin e një biznesi të ri. Në stafin tim pas 14 majt, ju do të jeni pjesë e rëndësishme, si dhe do të ketë 20 veçant bugjetor për rinin, idet dhe energji tuja do të japin pukës me shumë shpresë dhe besim. Misioni im është frenimi i shpopullimit të pukës, në përmjet krijimit të kushteve për nxitjen e punësimit, shtimin e bizneseve të vogla, lehtësimin e klimës, se instalimit të bizneseve të mëdha në qytetin e Pukës dhe në zonat e njësive administrative. Unë zotohëm se do të bëj gjithçka mundem që në Pukë të ndjehen si në shtëpinë e tyre, jo vetëm shqiptarët nga katër anët e vendit, por edhe qytetarët e turist nga mbra bota, pasi mbështetja për turizmin dhe investimin në dobitë e sektorit gërshetuar me mikpritjen dhe bujarinë e trevave tona, do të kenë impaktin e tyre të madh për arritjen e këtij qëllimi. Do ta bëjmë Pukën një shtëpi të adhuruar nga të apasionuarit e natyrës, kulinarisë dhe turizmit malor dhe kulturor. Do të bëjmë të pamundurën jo vetëm të ndërtojmë rrugë lagjesh e fshatrash, por do të qëndësohemi duke kur të fillojmë të përfundojmë ndërtimin e korridoreve turistike në bjeshkët tona të mrekullueshme. Për të shndruar këto oaze ekonomike dhe shëndeti jo vetëm për banorët lokal, por për të gjithë të dashururit e natyrës dhe bjeshkëve tona. Unë do të jem një administrator i ndershëm dhe i palkundur për mbrojtjen me fanatizëm të pasurive të përbashkëta të mbi tokës dhe nën tokës që Zoti i ka fal Pukës. Dhe do të kambul që këto pasuri të jenë burim të ardhuras dhe të përfitojnë prej tyre njësoj e pa dallim të gjithë banorët e Pukës. Unë do të bëj gjithçka për të nxitur dhe stimuluar zhvillimin e bujqësisë, vreshtarisë, premtarisë, bimet medicinale dhe aromatike duhet dhe do të jenë në fokusin e mbështetjes për pa rezerva nga ana pushtetit dënor. Që kjo të realizohet, padyshim duhet që fermeret pukjan tu certifikohet prona. Kalimi i tokës në përgjithësi tek fermeret pukjan ka ndeshur në problematikat e pafundme të krijuara sa nga paaftësia e administratës vendore, as dhe nga qëllimet e ligta të kryebashkiakut aktual. Ne zotohemi se përmes asistimit dhe specialistëve të fushës do të angazhohemi fuqishëm për t'i dhënë fund një herë dhe përgjithmonë bllokimit të kalimit të pronës tek fermeri nga një matrapaz dhe grabitës pronash që sot drejton bashkinë e Pukës. Ky është prioriteti absolut i imi nga ku marrin zgjidhje një serë problemesh që lidhen me investimet në fushën e agroturizmit në bashkinë Pukë. Unë dhe bashkëpunëtorët e mi do të angazhohemi për të ruajtur dhe për të bërë të paprekur trashëgiminë kulturore, historike, gjuhësore, etnografike për të vlerësuar gjakun dhe varret e të parëve tanë, jo thjesht duke lyer fasada, rindërtimi dhe ruajtjen e kullave dhe duke bërë të mundur ruajtjen e kullave karakteristike, duke simuluar artizanatin
dhe nxitur të rinjtë për të dashuruar epiken historike dhe folklorin në bashkinë Puk. Sporti në këndvështrimin dhe binjen time është një fush krenarie e forcës, inteligjencës dhe qendresës. Ne do të zhvillojmë sportin, disiplinat e ndryshme, do të kenë mbështetje maksimale. Talentet do subvencionohen dhe do serviten në kushte optimale. Infrastruktura sportive do jetë në niveleve bashkohore. Futbolli, krenaria e sportit bukjan do të trajtohet me seriozitet dhe përgjegjësi maksimale, duke i dhënë fund praktikës korruptive të administrimit të drejtanishëm nga vëllezërit menaxhues të futbollit në Puk, të cilët i kanë krijuar si ishullën e tyre për baste dhe përfitime kriminale nëpërmjet trukimeve. Ne angazhohemi se do të rikthejmë organizimin e futboll klub Tribunit si shoqëri aksionere përmes ankandit të hapur, ku do të ftohen të jenë aksioner biznesmenet bukjan, të cilët janë të lidhur me ekipin dhe kanë përvojë menaxheriale në këtë fushë. Ne do të kthejmë ekipin e futbollit Puka në piedestalin ku e meriton, në kategorinë që ishte edhe më mirë, jo si këta që me arrogancën e tyre e hodhën në kategorinë e dytë, të vetmi në sport në Puk. Unë gjatë ditëve në vazhdim do të shpalos para jush dhe banorëve të Pukës programin tim, por shfrytëzoj këtë moment kaq solemn për të zotuar para jush dhe gjithë pukjanëve ku do ndodhen, se jam me i motivuar se kur për të justifikuar besimin dhe mbështetjen e dhënë për jush gjatë gjithë kësaj kohë. Njëkohësisht ftoj të gjithë ata që besojnë në vlerat e lirisë dhe pluralizmit që mos të humbasin asnjë minutë kohë por të shfrytëzojnë atë që në të mbështesin koalicionin Bashkë Fitojmë, me qëllim që me 14 maj Shqipëria të nisë një rrugë pak them drejt zhvillimit lirisë dhe demokracisë. Projektin ton të fitores dhe zhvillimit të pandalshëm nuk e ndalojnë dot as anakroniket, as hajdutit e vetë quajtur i lindas, as mafia veshur me kostum bamirësie, devijimi kriminal i votës në përmjet punësimeve dhe lësirave të përkoshme, të kundralishme, për qëllime elektorale dhe selektive dhe mashtrimet të çfarëdo lloj qofshin, do të jenë të merri pas 14 majës për ta. Puka nuk falet, Puka nuk shitet, Puka nuk mbahet peng, pukjanët me zi po presin ditën e lirisë, 14 maj do të duhet të jetë një ditë e tillë. Të gjithë bashkë do t'i rikthejmë shpresën për një të ardhme më të sigurt për Pukën, për gjeneratat e tjera, për endrën tonë Shqipëria vend i zhvilluar. Para jush deklaroj se fitoria me 14 maj është misioni im i palkonur. Rof Partia Demokratike, Zoti i betkof Pukën, bijtë e saj, kudo që janë, fitore, fitore, fitore. Atëherë më lejoni që fjalën përshëndese dhe t'ja japim profesor doktor Sali Beris, miku ton, legjendës së demokracisë shqiptare. Të dashur qytetarë dhe qytetarë, banorë të Pukës, vëllezërë, motra, zonja, zotëri, para së gjithash nderimin tim më të madh dhe mirënjohjen më të thellë për ju, për të gjithë
banor të Pukës, Pukianët dhe Pukiantë, ku do që ndodhen, në shtëpinë e tyre në terreth, në Shqipëri, në emigracion dhe diaspor. Shpreh dhe njëherë mirënjohje dhe nderim të pakufishëm për mbështetjen që ju i keni dhënë Partisë Demokratike dhe Demokracisë Shqiptare për qëndrimet, për shpirtin tuaj liridash, për shpirtin tuaj punëtor. Kam një falënderim të veçantë për të gjithë demokratët dhe demokratët e Pukës, të cilët u bashkuan rreth vlerave të lirisë, të i kaluan të gjitha kundërshtit dhe mbështeten edhe në Pukë edhe në Fushars kandidatet e lirisë, kandidatet e primareve, mbështeten Rok Dodën në Pukë, mbështeten Hilcurin në Fushars. Të dashur miq, unë sot jam këtu për të paraqit para jush kandidat për kryetar bashkie të ardhshëm, njërin nga bijtë e shquar të Pukës, një qytetar shembullor, një menaxher të aftë, një njeri me vizion. Rok Dodën, zbashku me ju, ndoqa me shumë kënaqësi programin që paraqiti këtu para jush, programi një qeveritari të vërtet, programi një njeriu që ja njef, ju njef këtyre qytetarëve dhe të gjithë Pukës hallet dhe dertet, problemet që duhen zgjidhur, duhet përballuar dhe zgjidhur. Programi i njeriu me vizion, që jo vetëm njef problemet, por jep dhe zgjidhjet. Beson e gjithë filozofia e Rokut dhe të gjithë kandidatëve të partisë të bashkimit të bashkëfitojnë të koalicionit tonë, bazohet në përparësinë me qytetarin, bazohet në respekt të drejtave të tij dhe iniciativës së lirë. Ju e ndëgjuat, premtoj ulje taksash, premtoj aktivitet pa taksa për 3 vite, për trit, për vajzat, për grat. Premtoj investime, jo në bordën e bashkisë, por investime në çdo fshat, në çdo skaj të këtij rrethi. Premtoj që pasuritë prallore të Pukës të shtrohen jo në mirësi për bashkin, por mirësi për qytetarët, për komunitetin. Puka ka potencialet jashtëzakonshme. Pukën Zoti e ka bërë një nga rrethet më të pasura mbi tokë, nën tokë dhe në çdo gjë. Por mbi të gjitha, shpirti punëtor dhe krijues i pukianëve është një garanci e jashtëzakonshme për një të ardhme tjetër. Me datën 14 maj, Rok Doda vjen para jush. Si kandidati juaj,
si kandidat të vot i votës suaj të lirë, por për shkak të mbështetjes suaj, të besimit që i keni dhënë, Rogdoda ka fituar mbështetjen e 24 partive politike të gjithë spektrit opozitar shqiptar. Të dashur miq, Greta, deputete Kuvendit Shqipëris, Ludovik, deputeti Kuvendit Shqipëris, i dashur Demir, dashur Astrit, i dashur Hil, kjo frym që përcjellin qytetarët është një detyrim madhor për ne. Është një detyrim që me 14 votojnë fitoren dhe me 15 të festojmë fitoren e pluralizmit. Të festojmë fitoren e ndryshimit, të festojmë largimin një minute më parë nga pushteti të një njeriu i cili e ka trajtuar veriun e Shqipërisë, e ka trajtuar veriun e Shqipërisë me një armiqësi të jashtëzakonshme, të cilën e ka njohur vetëm dy herë në histori, në kohën e Car Dushanit dhe Gjelatit Enver Hoxha, dhe se ka njohur kur më parë, si që ka bërë Edi Rama. Pasuritë prallore, qindra milion euro, të ardhura nga pasuritë e Kaskadës, pasuritë e minjerëve, pasuritë e veriut, që të gjitha janë thruar në një mollë të ndaluar për banorët e veriut. Do të them një gjë këtu. Ka patur një mik që s'është më dhe ndajs për ja thëm emrin. E dëgjoj një ditë në televizion tek thotë, dhe mi e keq që e them, po për ja them jo për atë, sa e kuptoj më vonë gabimin që ishë bërë. Unë urrej çdo verior nga fushkruja Gjern Vërmosh. I thotë gazetari, po pse mor ti urren ata, si e thua këtë fjalë? Tha, i urrej sepse janë kriminel. E kishte të mkuar në mënyrë absolute nga Edi Rama. Dhe kur ai e kuptoi fjalën që kishte thënë, ai po në televizor u tërhoq dhe në një farë mënyre kërkoi ndjes. Por, jam këtu prapë të them, një miki imi i thot një herë, po që gjetët i këte deputet në lejrë që është me këto e këto e këto akuza? O, tha, a i me sjell vota mu, tha. Ore vota, tha, po të sjell, po a i s'ka asti reputacija. Kështu janë ata. Kështu janë ata. Në një kohë kur, këtu, të pakten rreth 110 vjet më parë, kur s'kishte rrugë, po vetëm shtigje, kalon një zonjë shumë e nderuar, dhe ajo ishte Edit Durham. Në një fshat, po të puks, e që mesëm thot, më thanë se këtu ka kalue, kanë kalue hebrejt, u thash, jo, s'kanë kaluar hebrejt këtu. Më thanë se këtu ka një mushk, ka lanë shenë, u thash se nuk është shenjë mushke. Por kur hyra brena, mendoja, me vetën time, thot Edi Durham, këta vërtet kanë ca besutni, por ne në Anglisë kemi më pak besutni. Me gjithë se me shkolla, ne ndjekim mediumet në atë kohë,
ndjekim shtrigat e tjere tjere me radhë, vetëm i gjama, që se cilit për e tyre po t'i kërkoj, të më shoqëroj dhe dy dit, në për këto shtigje, në për këto male, është i gatshëm të vi me besnikrinë më të madhe, kurse një anglez, këte s'ta bën kur, këta janë njerëz të civilizuar, janë njerëz të qytetëruar. Ja thash këto ati zotris, që mendon se veriu, qeveriset me kriminel, sepse vetë ka një shpirt të tillë. Nuk do të ndalesha kaq shumë, por rivali i Gjonit, rivali i Rokut, është Gjoni. Më fani, ne kemi qenë një pjesë e jona, kanë jetuar diktaturën, burgjet më të zeza, skuadra pushkatimi, kampe për qëndrimi, por të themi të vërtetën, ja u them të vërtetën, kur do njëherë, ne nuk kemi pa një kryetar komiteti ekzekutiv që dalë t'i fusë thojt në fytë, qyretarit si që bëri Gjon Gjonaj këtu në puf. A keni pa në njerë ju? A keni pa në njerë? Kësa i thonë fushat me thojnë fytë të ti? Gjon, ti në atë moment po të të kishtë ngellë qofë dhe 1 miligram. Ditet njërzorë duhet largoheshen nga skena. Po nuk të lanë të largohesh vjedhjet që ke kryet i jam të apo jo. Se ke kaq vite këtu që kujdesesh vetëm për pronat tua. Se puken e sole vërdar rreth hotelit tën. Se ndërtove shtëpit. Se ndërtove shtëpit. Gjoja sociale. Dhe kujtja dhe. Kryetarit tam të këshillit. A e këni në gjuhë në njëra të kryetaru se Gjonin të flasë për ju. A i rinë Tiran, shtëpire e për me qera si hotel. Pse unala në këto shembuj? Unala për të thënë se ja këta e një loj, këta e një sekt. Një sekt që absolutisht kjo tokë se ka patur kur të tilë. Një kryeministër që vjedhë gjdo ditë. Dhe që qytetarët e ti i duken qenje inferiore, i duken qenje të pavlerë. Një kryeministër i cili përveç dasive të shumëllojta, i ngriu rrogat, sa erdhin pushtet, arritëm me lumej djerëse tuajat, por dhe me vendosmërinë e qeverisë, të dalim nga vendi me rrogat më të ulta, historikisht më të ultat, në vendin me rrogat më të larta në rajon, më të larta se Rumun dhe Bulgart, që ishte antarët bashkimit Europian. Qarë do thosh kjo? Kjo do thosh që duhet rrisim, vazhdonin të rrisim rrogat, të rrisim pensionet, sepse, kudo që të shkosh, një vend me pasurin pralore si Shqipëria nuk ka. Shqipëria pra ka gjithë pasurit, të begatoj qytetarët e saj, me një kusht, të mos vidhen, të mos vidhen, të mos vidhen. Rrogat i ngriu për ju, pensionet i ngriu për ju, kurse mbi ju, përveç rritje si jep tregu të çmimeve, krijoi dhe bordet komuniste për të rritë çmimet edhe ato. Qëfar sëllën bordet? Vetëm në një vit, gjdo pukjan, gjdo qyetar, ka shpenzuar 430.000 lek më shumë për bukën e gojës, për ushqimet. Ka shpenzuar një rogë më shumë. Ka shpenzuar 2 pensione më shumë. Pra na ikin shqiptartë, në darën e varfrisë, në dhimet e varfrisë, qëfar do bëjnë të rritë, më thoni? Jo, rrinë kafene, po ku do rrinë, punë s'kanë, me satarën ja u rritë në universitet si pranonë.
marrin diplomën, zgjen punë. Natyrisht do mbijetojnë. Do shkojnë edhe na tjera. Ndaj dhe këto zgjedhje janë vërtet për qeveritarët vendorë, po janë zgjedhje për fatin e kombit, janë zgjedhje për fatin e Shqipërisë, janë zgjedhje për të ardhmen tonë. Në 8 vite kanë ikur 1 milion njerëz, 8 vite kanë ikur 800 mijë të ri. Më shumë se një brez, ku është ardhmja? Ata që vinë mrapa janë pa të ardhme. A mund të alëshojmë kështu këtë vend? E thanë në fjalën e ti, Roku, ne jemi përgjegjës, jo vetëm për gjallët, jemi përgjegjës edhe për ata të cilët ne lanë këtë vend, në kushtet më të vështira, por nuk e dorëzuan, nuk pranuan të largohen e të shfarosen, si po ndodh tani. Puka e gjithë shqiptarët, kudo që janë, kanë paguar shumë vuajtje, tortura, sakrifica, genocide në kohrat e shkuara nga fqit grabiqar. Çfarë bën sot ky? I them Gjonajt, ti si e përfaqësues i pukjanëve, je përfaqësues i vllaut të Aleksandër Vučićit. Po pse e them këte? Po e them këte se ky, para 5 ditësh, i thoshte televizionit italian, se Shqipëria në bashkimin Europian pa Serbin nuk ka kuptim. Po mund t'a thot një Shqiptar këte? A mund t'a thot një Shqiptar këte? Më thoni ju muë. Socialistë të pukës u bëjë thirje. A mund thot një Shqiptar të bëhemi bishti Serbis, të bëhemi vasali Serbis, por kush po e pengon Serbin? Serbia sot u themun ju, po të mos ishte vërbërie nacionalizmit Serb, ishte jo negociata, po antare me drejta të plota të bashkimit Europian. Po atë e pengon vërbërie nacionalizmit, e pengon, sepse ajo preferon të qëndroj prapavi e agresorit barbar, rusve, dhe jo zbatoj sankcionet. E ka ndor vetë, preferon të maj, përpiqet maj pen Kosoven, dhe jo ta njofate si që kërkon Europa. Kurse Edi Rama nuk thot që Shqipëria pa Kosovën në bashkim në Europian nuk ka kuptim, por Shqipëria pa Serbin në bashkim në Europian nuk ka kuptim. A ka gjë shqiptare kjo njëri? Absolutisht asgjë. Dhe pikrisht është anti-shqiptar. Merri pak, analizoju ju qëndrimin që mban ndaj këti shpopullimit të të mërshëm të vendit. Ndaj ti shkredetimi, që se ka shkaktuar do të asë një luft, asë një epidemi, asë një rënë histori, asë një pushtim. Të marim thot nga Bangladeshi, të marim nga Sri Lanka, të marim nga India, të marim me fëmijë dhe familje. Ikri ju, çfarë do thot kjo? Ikni, ikni, ikni. Se këtë vend do t'a bëj vendin e hajnave, vendin e trafikantëve, vendin e kriminelve. Qyetarë dhe qyetarët Pukës, unë kam besim në ndjeja tuaja detare, kam besim në menqurin tuaj, ju bëj thirrje të bashkohemi, të votojmë Rogdodën, të votojmë Hilçurin, dvotojmë Njishin, koalicionin bashkë fitojmë,
Gjithashtu duhet të them këtu, nuk duhet askush të mashtrohet sot. Pas kaq vitesh mashtrimesh, Edi Rama nuk ka, po të kishte një gram, një miligram, një nonagram, moral dhe ditet kur s'mund kërkon të vot. Pa e vazhdon, sjell këtu emisar, po kthem nga fusharësi, një mik më tha, në Kolonjë, baba im ka një mik të çmur, dhe të pak të njërë vit, i shkojmë dhe i vim njëri tjetrit. Por tha, sa e shkoja atje në fshatin Gjonç, rina ju, dua ta marrë telefon mikun, ti them, kalohet lumi apo s'kalohet lumi? Dhe më thot, prit dy dit, ose hajde. I kishtë thënë kësa here, ajo Eliza, na premtoj 10 vite urën, na genjevi 10 vite, dhe jam bathi shkoj në Shkodër. Ndaj dhe ja u tregova këtë rast, se si i përdorin gënjeshtarët profesionistë nga një qytet në tjetër për të gënjyë. Plus që e ka marrë dhe të shoqin për punë tjera në të nëndheshme, ajo pa ajo punë të tyra ato, se dhe është punë ligje dhe do përgjigjet. Pra, po Toma, ushtarit keqes, Tom Doshi është ushtarit keqes, pse ja them këte? Tom Doshi vjen dhe shpërndan para. Pristi. Vjen dhe shtron në një drek, shtron në një dark, herë këtu, herë aty me radhë. Tani të bëj një pyetje unë. Tom, edhe kur ishe debutet, edhe kur sishe debutet, atë misi të ngusht që e kenë para me Edi Ramën, qëfar mirësie panë qytetarët e Pukës, qytetarët e Vaudejës, qytetarët e Shkodrës nga Tom Doshi? Zero! Zero! Na thuj pak, cilën rrugë ndërtoj Edi Rama në këto zona me insistimin tënd? Asnjë. U ndërtua këtu një liqe që e ka privatizua, po thuj Gjoni. Edi Rama premtoj skit për ndërbun, s'ka bërë asgjë. Dhe po kështu, po kështu. Nisen asfaltim në rrugës Vaudejës Koman. Edi Rama e ndërpreu. Urdhrojt mos bëhet. Atëherë, vjen këtu si tregtar vote, është gjë shumë e turpshme. Se dhe partin, edhe partin, e ke marrë nga një kriminal elektoral që quhet Skënder Gjinushi. Dhe ti kryen çdo ditë me aktet tua krim elektoral dhe u të garantoj se kjo kur nuk do të harrohet. Denisa, me fjalën e saj, plot pasion, plot emocione dhe vërtetësi, bëri një përshkrim të gjitha zhvillimeve të viteve të fundit. Në zërin e Denisës ndjehej qartë revolta e thellë shpirtërore e një vajze, e një zonje të nderuar, e cila në të vërtetë vlon në shpirtin e të gjitha grave, nënave, motrave tona. Ndaj dhe unë, nga kjo tribun, u bëj thirrje ju, nëna, motra, vajza, gra, të bëni gjithçka që në këto zgjedhje të fitoj ndryshimi, të fitoj pluralizmi,
të fitoj Rogdoda, të fitoj Hilçuri, të bëni gjithçka, sepse ju e ndjeni më shumë se të gjithë tjerët peshën e rëndë, të keqen e hidhur, të kësaj qeverisje e cila ka sjell vetëm varfri në votrat tuaja, e cila ka bërë të vështirë për ju të përballoni jetën e përditshme, ka bërë të vështirë për ju të shkolloni fëmijët tuaj, ka bërë të vështirë për ju të mjekoni njerëzit tuaj, ka bërë të vështirë për ju t'i çoni në universitet e fëmijët, pa lere t'u gjeni një vend pune. Nuk ka. Ju i për ju, tek ju, përmlidhen të gjitha, por do t'u them dhe një tjetër. Ky njeri është njeriu, është qeveritari më mizogen që ka njohur në njerë Shqipëria. Ky përdor maskën, përdor fasaden, për të mbuluar mentalitetin e tij arkaik, mentalitetin e tij shqirëzor ndaj femrave shqiptare. Kryeministër, vriten tre gra në dy orë, vriten pesë gra në një javë, majnë peng të tjera, që s'ka ndodhë në kohërat më të larkëta. Dhe nuk thot një fjalë, sikur s'ndodhi asgjë, sikur s'gjë normale, po s'ka gjë më anormale. Për një shoqëri s'ka trauma, s'ka akt më të shëmtuar se të ekzekutohen në një javë pesë gra. Po kur ka një kryeministër si ky, për cilin, i cili bën vetëm fasad, fasad, e mbron 2-13 spiropale, të cilat sillen, njëra i thot brendi Edi Rama, tjetra i thot zheniu yn, tjetra i thot Zeusi yn, identik si që lavdronin bodyguardet Muammer Gaddafin. Ato janë aty për të përfaqësuar ju, për të përfaqësuar nënën, motrën, vajzën shqiptare. Thonë që Belina u thotë, tani me quni Belina Luksi, 200.000 euro zyre, 1.000 euro biftekun, një ka bifteku, apo 200. Absolutisht po. Po pse? Sa i shpenzo 10.000 euro darken. Po pse? Sa i shpenzo, a i blen një vazo për oborin e pasëm të kryeministrisë, 4 milion euro. Po pse? Sepse a i ullëton 137 ultime me avion me dhomë luksi, gjumi, se lodhës shumë, duke vjedhur nga mjezin darkë. Ndaj dhe, thirrja ime për ju, nëna, motra, gra, vajza, dili në kryet kësaj fushate, tjeni ju kurore e fitores 14 majt, dhe u garantoj, se përpjekja më madhore e kandidatëve tanë, e qeverisë ardhshme, do të jetë konsolidimi, begatia e familjes shqiptare. Familja është do mbetet dhe shejt për ne. Ata të cilët i vendosin numra nënës dhe babës, ata do përfundojnë në banesën e turpit të historisë.
Familia është ajo që ka sjell mbi supën, mbi zemër, me shpirt, kombin, sot dhe do ta çojë në gjitha kohrat përpara. Roft Puka, roft Shqipëria, roft ju, faleminderit shumë.